Për rritjen e parametrave dhe për të garantuar sigurinë rrugore, ka nisur në qytetin bregdetar të Vlorës një aksion i përgjithshëm për vendosjen e kufizuesve të shpejtësisë. Siç mësohet duke nisur prej kësaj të premteje në Vlorë, ka nisur puna për t'u vendosur kufizuesit e shpejtësisë në disa segmente rrugore të qytetit. Kjo është një punë e cila do të realizohet nga ndërmarrjet në varësi të Bashkisë së Vlorës në disa akse kryesore rrugore të qytetit. Punonjës së ndërmarrjes së shërbimeve publike ka nisur këtë të premte të vendosin disa prej tyre në rrugën e Ujit të Ftohtë, përgjatë projektit Lungomare 2. Siç mësohet, kufizuesit e shpejtësisë janë parashikuar që të vendosen në disa prej segmenteve rrugore më problematike në qytet. Segmente rrugore të cilësuara si të tilla, për shkak se shumë automjete qarkullojnë aty çdo ditë me shpejtësi të lartë. Qëllimi i kufizuesve të shpejtësisë është që të detyrojë drejtuesit e automjeteve të ulin shpejtësinë apo ta kufizojnë këtë të fundit, duke mos u bërë më pas rrezik për këmbësorët dhe të gjithë kalimtarët si dhe banorët e zonave. Segmente rrugore këto në vit të drejtë ku mjetet mund të qarkullojnë me shpejtësi të lartë dhe të kthehen në rrezik për të gjithë banorët. Kufizues të shpejtësisë ka nisur të vendosen gjithashtu edhe pranë shkollave. Janë disa shkolla në qytet, të cilat do të pajisen me segmentet rrugore pranë tyre me kufizues shpejtësie. Do të jenë të vendosura në hyrje dhe në dalje të segmenteve rrugore pranë vizimeve të bardha. Kjo bëhet për të parandaluar rrezikun që mund të vijë për jetën e nxënësve përgjatë hyrjes apo daljes nga mësimi. Kufizuesit e shpejtësisë nuk do të vendosen vetëm në segmentet rrugore të qytetit, ku shpejtësia e lejuar është deri në 30 km/h, siç është për shembull bulevardi Ismail Qemali. Sipas informacioneve të tilla, kufizues shpejtësie kanë qenë të vendosura edhe më parë në rrugët e Vlorës, por projekti ujësjellësit ka dëmtuar shumicën prej tyre. Për këtë shkak janë vendosur të gjitha të reja. Kufizues këto që sipas informacioneve do të vendosen në rrugët ku ka përfunduar tashmë vendosja e rrjetit të ujësjellësit të Vlorës për mos u dëmtuar sërish nga e para.